Vlerat e rralla të kumbullave të Zeza. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kumbullat janë fruta jashtëzakonisht të shijshme dhe të preferuara nga konsumatori shqiptar. Ato I gjejmë në ngjyra dhe forma të ndryshme në plot 2000 varietete. Kumbullat janë një burim I pasur vlerash shëndetësore, vitaminash dhe mineralesh. Ato përmbajnë vitamina të rëndësishme si A, Sa, K, B1, B2, B3, B6 dhe vitamin E. Kumbullat përmbajnë minerale të çmuara si kaliumi, fosfori, magnezi, hekuri, kalciumi dhe zinku. Ato janë burim I pasur fibrash dhe kanë pak kalori. Vlerat shëndetësore të kumbullës. Kumbullat janë të mbushura me antioksidantë që janë burim I njësër vlerash të pasura shëndetësore. Sistemi imunitar. Kumbullat janë të rëndësishme për të forcuar sistemin imunitar fal pranisë së vitaminës S. Ato forcojnë rezistencën e trupit ndaj infeksioneve të ndryshme dhe inflamacioneve. Studimet kanë treguar që kumbullat luajnë rol parandalues për zhvillimin e qelizave të dëmshme dhe kanë vlera të mëdha në parandalimin e njësër sëmundjeve të tjera. Diabeti. Kumbulla ka efekt antihiperglicemik dhe ndihmon në luftimin e diabetit. Studimet kanë treguar që konsumimi I kumbullave ndihmon në reduktimin e glukozës dhe trigliceridëve në gjakë. Flavonoidët që gjenden tek kumbulla kanë vlera mbrojtëse kundër rezistencës së insulinës në organizëm. Shëndeti mendor. Studimet kanë treguar që flavonoidët e pranishëm në lëngun e kumbullës mbrojnë njeriu nga degenerimi I trurit si pasojë e moshës. Fitonutrientët që gjenden tek kumbulla ulin inflamacionin në zonat neurologjike dhe përmirësojnë funksionet e kujtesës. Konsumimi I rregullt I kumbullave gjithashtu ndihmon në parandalimin e çrregullimeve nervore siç janë Alzheimer dhe Parkinson. Sistemi nervor. Kumbulla përmban vitamin B6 që ndihmon në transmetimin e sinjaleve nervore dhe ruan funksionimin e mirë të të gjithë sistemit. Ato ndihmojnë në zhvillimin e trurit dhe formimin e hormoneve që kanë ndikim tek humori ynë. Shëndeti kardiovaskular. Konsumimi I kumbullave ruan shëndetin e zemrës. Sipas studimeve, nëse I konsumoni kumbullat e thata rregullisht, një gjë e tillë do të përmirësojë qarkullimin e gjakut në arterie. Por jo vetëm kaq. Kumbullat parandalojnë disa çrregullime kardiake, zhvillimin e aterosklerozës dhe ulin rrezikun për atakun në zemër. Ruan nivellet e kolesterolit. Lëngu I kumbullës ruan kolesterolin e mëlçisë në nivele normale. Fibra nga ana tjetër mbron zemrën duke ulur kolesterolin e keq dhe rritur kolesterolin e mirë. Konsumimi I rregullt I kumbullave largon ankthin dhe stresin. Sipas studimeve, kumbullat janë një burim I pasur antioksidantësh dhe acidesh që ofrojnë zgjidhje kundër disa sjelljeve të shkaktuara nga ankthi dhe dëmeve nga stresi.